Drejt për drejt, a do votojnë deputetët e Partisë Demokratike për heqjen e imunitetit të Prishës? Partia Demokratike e ka të qartë qëndrimin. Partia Demokratike mbështet pa asnjë rezervë strukturën e posaçme antikorrupsion. Ka ardhur dita që politika të mos ndërhyjë më tek drejtësia. Nëse ka një element të rëndësishëm që nuk ka funksionuar dhe që ka lejuar që politikanët ta keq përdorin pushtetin e tyre, pra të jenë të gjithë pushtetshëm, është pandëshkueshmëria. Dhe besoj që me mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës, edhe të Bashkimit Evropian në lidhje me reformën drejtësi, po edhe me strukturën e posaçme antikorrupsion, pikërisht do të fillojë ndëshkueshmëria e kujdo që ka shpërdoruar besimin e qytetarëve. Pra, qytetarët të lartë dhe politikanët të lartë. Partia Demokratike mbështet pas një rezervë spak. Madje gjatë gjithë kësaj periudhe që ka filluar aksioni, kemi pasur dy kaje të kundërta. Partinë Demokratike që mbështet, inkurajon dhe mbështet këtë strukturë, dhe kemi pasur grupin e rithemelimit, pse jo edhe kryeministrin më së fundi, të cilët kanë shigjetuar apo kanë sulmuar gjatë gjithë kohës këtë strukturë. Jemi në dy realitete të ndryshme. Ne nuk e kuptojmë më dot që Shqipëria do ndryshoj dhe ardhme do tjetë më e mirë nëse nuk do të ketë ndërshkueshmëri. Korrupsioni galopant është ai që nga ka lënë në gjendjen në cilën e jemi sotë.